të përcollën më jam blavjesht, dhe pikën e fundit të mushtit të pim, të lambisu për një fustan të grisur, për dimrin tënd, zduam kja dim. Në ike të gjova një zetë në gjirur, kur isha plët fruta, jetë të qilbrim, të gjithë më tonit, me fjalë për ndije, dashurim për mtuat, gjerë në amshim. Tani kaloni pranë me, me hapën sfidues, se që pëngjet me mua, as kush do t'ja di. Bisupë më hidhni një mantel dashurie, nga turpi, nga të ftohtit po dridhem, po ngrije.